Policia ka zbuluar një pjesë trupi e njeriu në afërsi të fshatit të Zarr në bashkinë Konispol. Trupi ishte i groposur, por jo i dekompozuar plotësisht, pasi nuk të kishte ende inde. Angela Lushka është në këtë lidhje së drejtpërdrejtë nga Saranda për na sjellë më shumë informacion. Angela, përshëndetje. Si është zbuluar kjo pjesë e trupit dhe çfarë është ajo? Mbrëmjen e shkuar, policia e Sarandës në afërsi të fshatit Zarr, përkatësisht në varrezat e Klojërit, ka arritur të zbulojë një pjesë trupi njeriu të groposur, por jo të rësisht të dekompozuar. Pjesa e trupit e zbuluar është material kockor nga koka e njeriu. Ka ende inde në pjesën e trupit, kështu që do të jetë më lehtë për mjekësinë ligjore të mund të identifikojë materialin kockor të gjetur një ditë më parë në fshatin Zarr. Janë ende që nga dita e djeshme e deri sot janë ende duke u kryer kërkime e hetime intensive. Është rrethuar i gjithë perimetri i varrezave të Klojërit, nuk lejohet të futet njëri aty, duke bërë kështu të mundur edhe kërkimet nëse do të gjejnë apo jo material tjetër e për të zbardhur pastaj se kujt i përket materiali kockor e me çfarë ngjarje po lidhet. Dyshimet e para janë ato se materiali kockor i përket njërit prej dy personave të zhdukur në muajin prill në fshatin Çuk të Sarandës, përkatësisht Leonard Thodori dhe Fatmir Sulovari, dy persona e cilët u zhdukën në mënyrë misterioze. Fillimisht u dyshua se ishin vrarë e groposur në fshatin Zarr. Pas kërkimit të intensivshëm nga policia në atë kohë në fshatin Zarr nuk u gjetë asgjë. Më pas kërkimet vijuan në fshatin Vrin, një tjetër fshat i bashkisë së Konispolit, as aty nuk u gjetë asgjë. Ndërsa pak javë më parë Albi Meçini u mori nga gjykata e Sarandës masën e sigurisë arrest me burg për rrëmbimin e e dy personave, ndërsa sot, disa muaj më vonë, janë dyshimet serioze se materiali kockor nga koka e një njeriu i përket njërit prej dy personave dhe është rrethuar gjithë zona për të kërkuar nëse ka ende të tjera materiale pra për këta dy persona që dyshohet se mund të jenë vrarë edhe groposur në këtë zonë. Mbrëmjen e shkuar kanë qenë familjarët e Fatmir Sulovarit, cilët kanë bërritur në Zarr e u janë bashkuar kërkimeve të policisë për të hetuar e për të kërkuar nëse mund të gjenin diçka nga familjari i tyre i zhdukur. Ditën e sotme nuk i kemi më këtu dhe nuk dëshirojnë të flasin për mediat. E kuptoj. Mirë, Angela, të falenderoj.